shkatërrimi duket në tokë dhe në detë. Ndryshimet klimatike po shtohen sepse janë pasojë e asaj që bën njeriu. Kjo çështje është e përmendur në Kur'an. Allahu i Gjithfuqishëm thotë: "Shkatërrimi duket në tokë dhe në detë për arsye të së keqes që ka bërë dora e njerëzit, e për ta përjetuar një pjesë të asaj së keqeje që ata kanë bërë, me qëllim që ata të mund të tërhiqen." Le ta shohim mollësisht ajetin dhe le të vërejm faktet shkencore të zbuluara kohët e fundit. 1. Shkatërrimi duket në tokë dhe në detë. Shkencëtarët thonë se një shkatërrim serioz është gati duke u afruar. Është e vërtetë se shtresa e ozonit nuk është e zvogëluar ende plotësisht, por disa shenja paralajmëruese se toka po shkatërrohet po shfaqen. Madje edhe vetë shkencëtarët përdorin fjalën shkatërroj për ta shprehur këtë dukuri që po ndodh në tokë. 2. Për arsye të së keqes që dora e njeriu ka bërë. Kurani thekson se ky shkatërrim në formën e ndotjes mund të ndodhë vetëm për arsye të veprave të dëmshme të njeriu. A nuk është njerëzimi përgjegjës për ndotjen, siç pohojnë shkencëtarët? 3. Ai mund t'i bëjë të përjetojnë një pjesë të asaj së keqeje që ata kanë bërë. Ky është një dënim që Allahu po e ujep keqbërësve për arsye të veprave të tyre të këqija edhe shkatrimit që bëjnë në tokë. 4. Me qëllim që ata të mund të tërhiqen. Kjo do të thotë se ekziston mundësia e kthimit të tokës në ekuilibër, dhe kjo është ajo që shkencëtarët konfirmojnë sot. Dhe tani pyetja është: a nuk pajtohet ky ajet me shkencën?